bajke të forta. Ardit. Si në hotel me dy yje. Ardit. Ku i ki met? A ki tradhtuar ndonjëherë ndonjë femër? Qysh jo. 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 Po. Duket e pabesueshme, Ne mendojmë po. së bashku me stafin e Bigut qysh doni ju me mendu. Ki tradhtuar. Pak rëndësi ka unë kam dijeni që ke tradhtuar. Ja, kjo soj tradhties. Jo. Kjo njëri, amo stafi Bigut, stafi Bigut don mi nal 2 orë kamera dhe një ish femën se i ka pas 50 copa. M'ja pru këtu, edhe kë se i ka arë tension. Për të kalumin e maestros? Po të është s'ka, të është single është. Duket funny ky, me ironizu të kalumin. Ky e den. Ky single më ratë qysh? Po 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 që ti tha i ka një 50. 50 i ka po, po vetë ka thonë. Ke thonë të erdhi? Po. Jo. Po i ke thonë, për unë i kam thonë. Të kalumin sti apo jo? 50 e 20. Duket interesant ty me përqesh? Qa për ta mërmenja, 50 e 20 a e njësaj? A i bo ti advokati tina? Jo, veç Sa po të pagun orën? S'ka lidh avokati. Jo, veç ta kallzoj. Që ku përgjigjesh? Qa ku humte? Ti s'din mu përgjigj. Po, a i advokati ti është? Unë po të pyes apo duket ty në rregull me përqesh e me ironizu të kalumin e Apo du, apo duket ty në rregull me thon Benitës çka i ke thon pra? Ne, në.